Po erdhën, mamë, erdhën. Erdhën. Ha me familjes. Po të daj. Hadi ulim të bisedojm. Ha? Sa keni kështu? Rini më qetë. Sik mërzitur nga bërë. Ne? Hajde shpirtoj. Shumë lore, po pas pikë shuar. Ullim e ullim. Po sa në lodhe rruga. Sa në lodhe rruga. Hadi me një që hadi këtu ke daje. Ha më daje, si shkoj më daje. Ullim e lodhe rruga. Ullim e qetësova për që ke? Ullim e shpirtoj. Ullim e shpirtoj. Si ishim? Qetësova. Si e kalut? Mirë, mirë. Rruga në shkoj për bukuri. Ika me gjetën, me zorë gjetën familjen e me. Në golish ishe? Në golish? Qa golish e? Ato të ishe Malishevës. Kujtë Malishev Gjilani? Malishev Gjilani. Ua, mami! Qika nga Malisheva Gjilani. E mami që të kam dhe në gjithë mërë që e kam rëndër një grua nga Malisheva Gjilani. Pa, pa, daj, qa të qaj u tam? Me zorë gjetën, ne e gjetën si përfundime. A ishte një me portë të kuqe? Ajo, ajo, fix, ajo. Po se e shoqërova atë ditë, u sigurova më shqipta, ka ta von shqipta. E dimi mami, po qa t'i bëja? Nuk mund t'a lija vetëm se... Ja sigur t'vide një hajnë tjetër. Ike më tje hymë, mena t'a kumë, ishte goza që pëlqeje ti. Si ishte? Pëlqejo? Ke visë si t'u duk. Aha, me dua dhe pikësa. Bravo. Që ka goza mirë. Shumë e bugu, jeshtë simpatikë. Që ka goza për dosë burneshka. O, kishe pesh fjalla saj. Shkullan të të Malishevës, shkullan të të Malishevës janë burneshka. A i babaj vajzën së plaka filloj, gërë, vërë, gërë. Zdojnë t'a i, balicifilip. Qa ishte në norec, të nga rritës. Pi dhëndri raki, filloj... Jo, po do përgjit. Jo, do përgjit. Do përgjit e ti e buri god mjesë njësë mu ka fërë raki. Tha, dajua, tha. Po ti pse i the pi raki, s'pi raki e bërë. I god mjesë ka fërë raki e dumë në e bërë. U qesu, mire, tha, mire. A i do të që dhëndri ta pinte, a mos ta pinte? A i do të ta pinte. Ta pinte, do të dhëndrë pjanec. Po, jo pjanec. Ta pinte, a është burë të avalina, apo jo si një hapëna? Po, pa ne, pra e thashun... Ka dash me ditë se është burë ti... Pyti për ty e njëshe... A ti me nejtë bu me burë, apo... Ka dash me botë që një papë në akivu, apo... Ma përshkruaj, tha... Pyti dhe për njim që më qa punë e banë, si është... A është... është interesu, mi tja... është interesu, po, fillim banë i qikë si këshu, po, pasaj... Në shka ugoja muaj ta shkandar nga burë, që da burë? Ja, e rrugullovë onë, e rrugullovë onë. Se minoni që të rrëllë që të bërë? Zitohat kjeve, zitohat, zitohat. Tani, përfundimi njim që ishte këshu. Vajza, më deshte? Vajza deshte, vajza bagatit vine me ne. O, sa duat bëjmë dhëndër në Malishev. Po të bashkë e kam marrë funë e... Iku daja, kalojnë dhe ditë. A tha që a mos duhet shkojmë ne tek ata për kafe? Jo, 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 jo. Ai tha do të marr telefon. Po. Për të pastaj do shkojmë ne. Pastaj do shkojmë unë ti dhe nipsha tjetër, të tre. Po, do ta marrim dhe babin me vete. Mami, bab, gjithë erë. Gjithë familja. Gjithë se vinden ato që është gjë. Familja, po na merr në telefon. Familja. Sa ajo është shumë vajzë e bukur, po do. Edhe ka mall se do ket shumë burra të tjerë që duan të martohen me të. Ore, përveç babit që pranojnë fund, jo, pranoj babi. Më donte shumë me vërtet. Edhe daja, kishin një daja ato që ar daja nga Franca më duket, edhe daja, edhe i daja. Pa, bulafiqi ishte kështu, kanë shumë. Se besat e dëgjojnë shumë dajën e tyre. Po, pra, fillimisht edhe i bani që kështu, jo, po, jo, i bani daja? Numër, pa se jo zbut. Po zbut daja? Që i visë, a i the? Qa ti thotë për mirë? Ti thotë ose ke visë ishë autoritet? Gjoma të rojtë. I thotë a i fundi. Gjojnë atë mirë, mirë bërë. Ua, carunë, kështu. Ua, dhe përgjie për ty ditë. Baza thotë, e dua, filloj thotë. Rëndë si ka që gocën a e doqë. Nana, me nana gocës donëte, po. Edhe nana donëte? Bëri nami për tatuajet a jërë, babaj. Bani nami për tatuajet. Si si dhash po grua jo të shka pirës të nundi, thosh. E nana, ty u kape, u kape. Po, s'ki që ka levizë. E kape. E kape. Shka se mi bënd levizi? Ja ka kape aty direkt defektin. Shku që zhjut. Dorin qetë. Bravo. Klum. Qumë bërë. Që të rejnë urte më së nasë. Do në maj e telefon, ha? Po, do maj që kemë të, si thashën, vim këtë djerë prapë ne. Bop. Do maj që kemë të, edhe... Vla. Zhjo gja do bërë. Jam kuriozë me ditë krushka si ishte. Ishte një që ke maj që Nona Gocës. Po pa Nona Gocës, yll ishte. A ishte me... Ajo donde me donde që Gocës. Si tu duke qeshur e mirë, zëmës është nejta nga rlikëse. Po, nga zonë ku... Tho, krushka ime nuk donë, më shajnë dë njoja... Gjo me i motën, gjo. Kua kanë që qunin këtë? E urt ishte, e urt ishte. E urt, mu duke urt. E pon, e qeshur, e dashur. Kushe bote ligje shpi, burë a gruja. Po, tani, me ajsa fliste, burë i binde të bande ligjin. Burë i binde.
S'folja është kërë. Si se folja, qik folja farë dhe atë